dielli asnjë, s'du asnjë, as ty, as Azemit. Për momentin na jena show. Nuk e di se ç'a mund ndodhi më ne. Nuk e di. Kuptoj në ty, bash që po thu që e kom ekspresu që shto, në të kuptoj shumë, ali, edhe në jeri normal gjithmoni që ato pik, i kap ato pikat që folën e jo që ndjen, ali, edhe në të kuptoj, jena me një dojë, edhe një format. Problemi që është me mu, që më ka mërzi shumë, që kam një shumë presjen, është sepse çdo gjë që a barë situatës me ty, më ka qitë mu keqë. Prej në fillim. Prej si e ki bëti situatën. Po. Se të ka qitë të viktim, dhe më ka qitë mu si e keqe. Unë e kohë një teme sekundisht. Qaj ki, s'ka rëndësi, gjiste që ki bë, kanë silë këtë imazh rreth meje. Gjiste dhe tuje. Më vjen keqë shumë ato në... Qaj ki e mrapa, mërzitje që këtë kamera qaj, viktimizimi, fol me njerin, fol me tjerin dhe... Unë s'kon shku të kamera, me qajt kamerat në kamizonë. Jam s'kon të tonë atër. S'kon si, k Shko fol me njënën, thuj e dualben, shko fol me tjetër, thuj njëti fjo. Like, çdo gjë që ki ba, ka kryu një imazh edhe ta kam thonë, jena tash 18 ditë në këtë shtëpi, dhe çdo ditë, po thuj se 16 out of 18 days, 16 ditë, unë të kam thonë, adin, kontroleje si sillesh, rujo, maj distancen, mas më banë mundin ciklet, mas më ven pozit, dhe ki vazhdu e ki ba. Ama nuk e kom di që me bo. Po ta sepse, kam shpjegu, po, dhe po, për mu ka kënë shumë e zoshme. Si ti, si situatë me Azemin, më ka vu një pozitë shumë të shtje, dhe më ka bo mu më duke keqë. A kuptaj? Me kuptaj. Por për mu, une jam njëri që i me nëjë gjonat shumë mirë për së të vepraj. Dhe nuk mund të thamë që kam djenja asë për njenin, asë për tjetin ka që shpej. Se nuk, actually nuk kam. Po, për menja e droni dy herë, Ko kënë, dhe me thonë, ti e dishe shumë njërë se jesh shumë i sjut, e dishe shumë një që a ishte kuj për mu. Dhe fakti që i përmene, aty më prajmë, mërziti edhe ma shumë, po. Fakti që i fjallëve mu abeti mënyra si i twist gjanat, më ka mërzit super shumë, situatën që i e bane ma Azemi më të komplikume. Prap, ti mund kesh i natë me Azemin për situatën, i natë, nuk po thëmë i natë, kështu i natë qorë. Kuptimi, mund kesh i natë, si të vjen keq, mund kesh, mund të vjen keq për situatën. Një se kanë zemë. Jam dhe të që mund të vjen keq për situatën. Por, prap, nëse nuk i dosh me mi vranë djenjet mu, si që ke thënë, Si që ke thonë s'ke dosh, por veprimet kanë të regu nërësh. E di, amë. Me pa dosh, mas me mi vra ndjenje dhe ishe menu dy herë pare se me folë. Se mu më ke vra, shdo veprim që ke ba, ka ba një situat edhe matë keqe dhe mu më ka fut në pozit fështirë. Se, sin që eshtë, jam lomë e kam më vete. Dhe nuk du loja jeme me kenë, nëse loja jeme ba atë për i ta gjana, nuk du me kenë hiqë lojë. A kuptan? Se kam shumë gjona tira me ofru si njeri, kam qenë me të regu vidin si jem si përsan, si individ, ja lidhje me ty as me Azemin, as me tre kanqin futja këtë, tre kanqin i përmuc. Dojla unë aktore, unë, dojla unë ty majt zemrat e të dy vendore dhe nuk zgjeli cilin. Nuk zgjeli as një, zdu as një, as ty, as Azemin, s'kam pun me as njenin për jësh, okej? Okay? Du me lut loj, ju maj off, unë akuptan pse njerëzit dojnë me zhvillu një histori kaq shumë. Une jam sill me afrimitet me tonë në shpi. Sepse është tipi jem. Kur ma afron dikush, si që më ka afru meti, po vërsi se meti ka gru dhe fmi dhe nuk e qyrë kush në aspektin e flirtimit me mu, se nuk jena ty flirtu me një tjetër, po edhe, edhe me metin kam pas afrimitet. Afrimitet në kuptimin që baba, qika, kena qesh, kena fol, limojmë një tjetër, me gani, një sajt, po vërsi se kundësërë si vlo, kena pas shumë afrimitet, kena shumë afrimitet. Me yllin kam gjithashtu shumë afrimitet. Me tonë. Sepse jena bosi një familje në këtë shtëpi, pa përsisht se jashtë, nuk e di njëri, nuk e shef. Për mrena, nga që jena 24 ure, diskutojmë shumë gjona private për jetën, gjona që me një përsan tjetër, edhe pse mund ta kesh shoqe ose shak, për 20 vjet nuk, nështë nuk i din ata gjona që i din për 12 ditë i tonë.